Nxori armën nga makina dhe plagosi 39 vjeçarin, policia zbardh ngjarjen e rëndë në ish-Bllok, ku arrestua djali ish deputetit të Partisë Demokratike. Rojs Babasi, djali ish deputetit të Partisë Demokratike Ndriçim Babasi, është arrestuar nga policia si autor i plagosjes me armë zjarri dje në një lokal në Bllok. Sipas policisë, rreth orës 00:30 në rrugën Ibrahim Rugova, pas një konflikti për motive të dobta, ka mbretur i plagosur me armë zjarri në këmbë 39-vjeçari Gazmir Busha, i cili më pas u dërguar në spital dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Paraprakisht bëhet me dije se ky shtetas është konfliktuar fillimisht me mjetet të forta me djalin e ish-deputetit të Partisë Demokratike me Rojs Babasin, por më pas sheri ka degeneruar. Gazmir Bushaj ka qelluar me thik 22-vjeçarin Rojs Babasi dhe ky fundit për t'u përgjigjur dhe mbrojtur njëkohësisht ka marrë armën e zjarrit në makinë dhe ka plagosur në këmbë 39-vjeçarin. Materialet hetimore në lidhje me këtë ngjarje kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë për veprime të mëtejshme, për veprat penale, plagosje rënd me dashje dhe mbajtja pa lejë armëve dhe armëve shpërthyese dhe municionit, në ngarkim të shtetasit RB, si dhe për veprën penale, plagosje lehtë me dashje në ngarkim të shtetasit GB.